E amigotin. Mundet. Të nderuar bashkëqytetar, të nderuar përfaqësues të medjave. Një vit më parë, kur mora mbështetjen tuaj për të qenë kryetari i komunës së Tetovës, u përballa me një sfidë të madhe dhe të vështirë, të drejtoj njërën nga komunat me më shumë borxhe në vend me një mori problemesh të pazgjidhura nga ish udhëheqësia. Por, koha prej kur ne udhëheqim është dëshmi se një komunë mund të drejtohet ndryshe, se qyteti mund të zhvillohet dhe të përparoj, me punë e këmbgulje të sinqert dhe të përkushtuar, rezultatet janë të dukshme. Me gjithë vështirësit dhe presionet me të cilat përballemi, si dhe me borxhin e trashëguar miliona euro, ne arritëm të trasojmë me sukses rrugën që synojmë. Një qytet modern që zhvillohet dhe bëhet një vend më i mirë për të jetuar për të gjithë. Gjatë kësaj kohe, ne kemi arritur që të shlyejmë një pjesë të borxhit dhe në të njëjtën kohë kemi realizuar edhe projekte të reja. Shlyerja e borxhit ishte ndër prioritetet tona kryesore. Të kthejmë një pjesë të borxhit, të zhbllokojmë komunën dhe të realizojmë projekte, kështu në arritëm të shlyejmë mbi 3 milion euro borxh të trashëguar, por në të njëjtën kohë kemi vazhduar me intensitet të shtuar me realizimin e projekteve infrastrukturore. Gjatë këtij viti ne punuam intensivisht për përmirësimin e infrastrukturës. Vizituam çdo lagje dhe filluam punën e rindërtuam rrugët, sanuam çdo dëmtim të infrastrukturës rrugore, siguruam më shumë vend parkime, liruam hapësira publike të uzurpuara. Tani qyteti po ndryshon fytyrë, përfunduam plotësisht projektin për rrugën Strashopingjur, e cila tashmë duket si edhe meriton një qytet urban, me kanalizim të ri atmosferik e fekal, trotuare të reja, gjelbrim, ndriçim dhe gjithë infrastrukturë përcjellëse. Rikonstruim i plot është bërë edhe në rrugën Sami Frashëri me asfalt të ri, ujra të zeza atmosferike dhe fekale tërsisht të reja dhe ndryçim të ri. Kemi kryer të gjitha punime ndërtimore në rrugën 194, 161, 141, si dhe rrugën Janez Sandanski dhe Dimo Gavrovski Kara. Zona për edhe varezave ortodokse, ku prej vitesh kishte deponit e egër, më në fund e reguluam si që edhe duhet të duket ajo pjesë e qytetit. Nuk ka më grumbuj mbeturinash. Shtruam rrugën, siguruam hapsiren parkimit të shënuara si duhet e ndryshuam atë pjesë. Gjithashtu, reguluam edhe zonën rekreative të banje qytetit, vendosëm pajisje të reja urbane, e ndryquam, reguluam vend parkingje, po ashtu reguluam edhe një park për fëmi. Aktualisht, po punohet për projekte të reja, rekonstruksion rrugësh, mbushje gropash, vendosje të reja të sinjalistikës horizontale dhe vertikale të komunikacionit. Kemi vendosur shtylla përgjatë trotuareve për të mos penguar lëvizjen e lirë dhe të sigurt të qytetarëve. Po ashtu, kemi realizuar aksione për lirimin e hapësirave publike të uzurpuara prej kohësh. Aksion ky që po gjen mbështetje të madhe të qytetarët, të cilët tashmë kanë nisur vetë të lirojnë hapësirat publike. Administrata jon ka arritur që në afat rekord të përfundoi gati të gjitha proceset e legalizimeve, të cilat ishin të lëna pasdore dhe zvariteshin në përsirtar të ndryshëm për plot 8 vite. Gjetëm 3.268 lënd të pa procesuara me vitet të tëra, ku për një afat për 6 muajsh pregaditëm 1.334 përfundime, 235 pëlqime urbanistike, 212 aktvendime, 329 të cilat duhet të merë vendim këshili, 311 lënd në proces të aktvendimit, duke i shqirtuar nga juristët, 379 të realizuara në katastër dhe një numër të madh të lëndve u është kryer tereni. Njësia për realizim të planeve urbanistike për një vit ka dhënë 155 leje, ku janë të përfshira ndërtim, mbindërtim, shtesë, rikonstruim, adaptim dhe ridestinim. Gjithashtu ka filluar faza përgatitore për ndryshim dhe zgjerim të planit general urbanistik. Vlen të theksohet se njësia e eksproprimit për në vetëm 20 ditë ka realizuar punë që për 6 vjet e kishin lënë pasdore dhe nuk e kanë bërë.
Bëhet fjalë për proces ekspropriimi që ndërlidhet me projektin e kolektorit, si dhe stacionit të filtrimit për ujrat e zeza për Tetov dhe fshatrat Gjepqisht, Poroj, Reqise Madhe, Reqise Vogël dhe Falisht. Projekt ky që kap vlerë mbi 30 milion euro. Gjatë kësaj periudhe të shkurt kohore u përfunduan mbi 2.000 lëndë dhe u dorëzuan të njësia për çështje pronësore juridike pranë Ministrisë së Financave për të njoftuar palët. Jemi duke punuar seriozisht për të zgjidhur problemin e mbetjeve komunale në qytet. Projekti për deponin rajonale të Rusinos po ecën sipas planit. Kemi pasuruar deponit e egrat për rreth qytetit të krijuara shumë vite më parë. Realizuam me sukses aksionin për pastrimin general të qytetit, pjesë e të cilit ishim bashkë me 20 komunat të tjera, gjatë të cilit u mblodhën mbi 185 ton mbetje. Siguruam 100 kontener donacion nga komune e Konjës, në moment të fundit arritëm që të mos humbasim projektin e 15 kontenerve gjysmë nëntoksor dhe 2 kamionve të siguruan nga banka botrore. Pavarësisht situatës së vështirë në të cilën ndodhet ndërmarrja komunale publike, ekipet janë çdo ditë në teren duke rregulluar gjerbrimin dhe duke u kujdesur për pastërtinë e qytetit. Si një nga sektorët më të rëndësishëm, këtu ne planifikojmë zgjidhja afatshkurte dhe afatgjate për të pasur më në fund një shërbim efikas dhe funksional. Për një vit arritëm të riorganizojmë ndërmarrjen publike parkingu i qytetit, të cilën e gjetëm në kaos dhe në borxhe, dhe sot e njëjta, njëjta të funksionoj pa probleme dhe pa llogari të bllokuar. Ne kemi siguruar më shumë se 500 vende të reja parkimi në përmjet ndërtimit të parkingjeve të hapura dhe të mbyllura. Ne po zgjidhim problemin e kaosit në trafik dhe tashmë kemi shumë më shumë rregull në rrugë. Gjatë qeverisjes tonë në qytet filloi edhe transporti publik i cili edhe është një zgjidhje dhe zgjidhje më ekonomike për transportin e qytetarëve tanë dhe gjithashtu kontribon në uljen e ndotjes. Jemi ndër komunat e para që u qasëm si orëzisht zgjidhje së problemit të qenëve ndacak. Për këtë përgatitëm projekt për kapjen dhe trajtimin e tyre, të cilën e fitoj shoqata Amos Shelter. Deri më të ne janë kryer aksionet e para për kapjen dhe trajtimin e qenëve ndacak. Në të ardhmen do të vazhdojmë edhe mëtej me, këtë projekt i cili si qëllim ka zgjidhjen e këtij problemi disa dekadësh. Ne i kemi stimuluar punonjësit tanë që duhet ju shërbejnë qytetarëve. Së pari u arritëm paga zjarfikësve të cilët më parë nuk vlerësoheshin dhe nuk respektoheshin fare. Përveç rritjes së pagave zjarfikësit tashmë kanë edhe kushte më të mira pune, hapësira të rikonstruara, pajisje të reja dhe organizim të trajnimeve të ndryshme në përballje me fatkeqësitë. Për këtë njësi, siguruam difori strada të reja speciale, fituam edhe një donacion të shkallëve lëvizëse me vlerë mbi 50.000 euro, hapëm qendrën e fitnesit e cila tani më po shfrytëzohet nga zjarfikësit tanë. Rritje pagash ka pasur edhe administrata publike, bëm edhe një sistematizim të vendeve të punës, nuk ka më punëtor që rrinë në shtëpi dhe merë pag nga komuna. Gjithashtu, ne kemi vendosur edhe orar fleksibel të punës. Administrata duhet të punojë në mënyrë produktive dhe në të mirë të qytetarëve, të cilët vetë e konfirmojnë këtë përmes rritjes së përqindjes së arkëtimit të detyrimeve ndaj komunës. Ne vazhdimisht investojmë në aktivitete arsimore, kulturore dhe sportive. Transparenca dhe llogaridhënia është imperativi ynë. Takimet me qytetarë bëhen çdo muaj. Kemi mundësuar monitorim online të seancave të këshillit, kemi bërë publike çdo kontratë në vepër. Ne punojmë në mënyrë transparente dhe me fytyrë të pastër, gjë që rezultoi që komunat Tetovës të ngjiten në krye të listës së transparencës aktive në rajonin e Pologut me një rritje deri 72%. Të dashur Tetovar, edhe unë jam një nga ju. Problemet tuaja janë gjithashtu edhe problemet për mua, me të cilat së bashku do të përballemi. Ju premtoj se do të vazhdojmë të punojmë pa u lodhur për të kthyer Tetovën në rrugën e duhur për ta bërë atë një vend modern dhe më të mirë për të jetuar për të gjithë ne. Besoj fort se na presin vite të zhvillimit dhe përparimit të Tetovës sonë. Unë nuk do ta tradhtoj besimin tuaj. Ju falemderit. Poštovani građani, poštovani predstavnici na mediju.